Ky është pallati numër 23 në lagje numër 5 në Tiranë. I ndërtuar në vitin 1982, projekti i këtij pallati përfshinte edhe vendstrehimin në katin 9 për të mbrojtur banorët në raste rreziku të luftës. Sot ky vendstrehim, që dikur u ndërtua me qëllimin për të mbrojtur banorët, po i rrezikon ato. Një banore e këtij pallati tregon se dikur ky vendstrehim kishte të gjitha kushtet optimale për të jetuar. Ky pallat është në 82-shin. Si pallat është ndërtuar në 82-shin. Ka qenë një pallat shumë i mirë, me banor shumë të kujdesshëm dhe shumë të mirë. Vendstrehimi ka qenë në kushtet optimale për të jetuar. Vendstrehimi përbëhet nga dy dhoma dhe një kuzhinë, me hapësira të mëdha dhe një banjë. Ka qenë gjithmonë i dispektuar dhe nuk kemi pasur kurrë probleme për sa i përket higjienës së vendstrehimit. Bënim prova në kohën e monizmit kur binin, se unë jam një 64 vjeqe, kur binin sirenat, dhe një zbrisnim poshtë dhe i kushtet ishin për t'u admiruar. Dikush mund thotë që kjo që ka nostalgji për atë sistem, unë kam nostalgji për gjërat e mira të atë sistemi, dhe nuk kam nostalgji për gjërat e këqija të atij sistemi. Por sot shprehet zonja për kamerën e DritareTV, e cila me profesion është mjeke, ky vendstrehim është një vatër infeksioni për banorët. Për shembull, po të shikoni tani, vendstrehimi është në kushte mizerabël, që në qoftë se do ndodhë lufta e tretë botërore që uroj mos të ndodhi, ne nuk kemi këto vendstrehime që në kohë përdoreshin, tani ne nuk kemi ku të futemi brenda. Kjo është një vatër infekcioni, unë jam mjeke, një vatër infekcioni që këtu mbushet me ujra të zeza dhe detyrohemi ne si banor të lajmërojmë kanalizimet, ujësillë kanalizimet dhe të vinë ata të tërhekin ata. Dhe neve e kemi disinfektuar disa herë privatisht unë, e kam disinfektuar ambientin. Në verë këtu të mbysin mishkonjat. Ndërsa lufta ka kthyer vëmendjen te vendstrehimet, zonja lutet që ky vend të mos përdoret kurrë për qëllimin që është ndërtuar, por ka një apel, të paktën të mos i bëj dëm banorëve. Një mishkoj transmeton çdo lloj mikrobi. Në qoftë se ju tani do të hajni mishkojnë dhe ju do ta kruani ose pa kruajtur, në qoftë se mishkojnë ka qenë te ujrat e zeza, çdo lloj infeksioni mund të marrësh, nuk po them më shumë çfarë mund të marrë sa mos trambe njerëzit, po është aq e rrezikshme sa nuk mund ta mendoni.